Mirë se vini në kursin parapërgatitor për maturën shtetërore në gjuhën angleze. Jemi në sektorin e foljeve, verbs, verb forms, review of tenses. Pra, kohët e foljeve dhe format që marrin foljet në kohë të ndryshme. Këtu kemi një tabelë të 12 kohëve të foljeve në anglisht. Kemi 3 simple tenses, 3 simple continuous, 3 perfect tenses, 3 perfect continuous tenses. Do të përqendrohemi tek koha e ardhme, the future. The future is formed by using will plus be plus going to are often used to describe future actions. Pra, veprimet në të ardhmen shpesh formohen, pra folja merr formën will plus be going to plus foljen kryesore. Po ashtu, koha e ardhme formohet duke përdorur foljen ndihmëse will. Kemi dy shembuj. Thomas will graduate in June dhe Maria is going to go to Mexico next week. Pra, going to go to Mexico next week. The simple present and present continuous are also used to express future time. These are often used in connection with schedules. Pra, ndonjëherë edhe koha e kryer e thjesht apo koha e kryer koha e tashme thjesht dhe koha e tashme vazhduar përdoren për të treguar kohën e të ardhmen, pra veprime në të ardhmen. Këto shpesh janë të përdorura me një kalendar veprimesh apo me gjëra të planifikuara. She is meeting a new client at 11 o'clock. Is meeting. Në këtë rast kemi kohën e tashme të vazhduar, por nënkupton një veprim në të ardhmen. The train leaves at 6 a.m. tomorrow. Pra, treni niset në 6 nesër. Dhe në këtë rast, në të dyja rastet, siç e shikojmë, kemi të bëjmë me veprime të planifikuara në kohë. Future simple tense use 1. Pra të shikojmë përdorimin e detajuar të kohës së ardhme të thjeshtë. Përdorimi i parë. Spontaneous unplanned future decisions. Pra, vendime për të ardhmen të cilat janë spontane dhe të paplanifikuara. Dhe këtë e krijojmë duke përdorur will përpara foljes. We use will to express the decision that we make spontaneously in the present moment. Pra, përdorim will për të formuar kohën e ardhme të thjeshtë për të shprehur një vendim të cilin e kemi marrë spontanisht në një moment të tashëm. The phone rings. I'll answer it. I will answer it. Is it midnight already? I think I'll go to bed now. Oh, and I'll also take a kilo of oranges, please. After looking out the window, it's nice outside. I will not drive today. I will walk to ride my bike. Use to for future facts. Pra, përdorimi i dytë për fakte në të ardhmen. We can use will to describe future facts. Pra, mund të përdorim will për të përshkruar fakte në të ardhmen. Shembuj: Tomorrow the sun will rise at 8:30 and will set at 5 p.m. The president will serve a 4-year term. Who will host the next World Cup? Next year we will offer evening classes. The police will not release additional information. Predictions based on opinion. Will be going to. We can use will or be going to make predictions. Pra, mund të bëjmë parashikime për të ardhmen duke u bazuar në opinione dhe në këtë rast mund të përdorim të will apo be going to. Pra, will përpara foljes kryesore dhe be going to përpara foljes kryesore. 1. To express opinions about things that may happen in the future. Pra, për të shprehur opinione apo veprime të cilat mund të ndodhin në të ardhmen. Or, to make assumptions about the future based on something that's happening now. Apo të bëjmë të kemi hamendësime apo parashikime rreth të ardhmes duke u bazuar në diçka apo një veprim që është duke ndodhur në momentin që po flasim. We often use think to express an opinions.
Dhe shpesh përdorim foljen mendoj për të shprehur një opinion. Use 3. Predictions based on opinion. Will be going to. Pra, përdorimi i tretë, parashikime duke u bazuar në opinione. Në këtë rast përdorim will apo be going to. Le ta shohim me shembuj. I think it will rain tomorrow. It will rain tomorrow. An opinion. The clouds are coming up. It's going to rain. An assumption based on the clouds. Pra, në rastin e parë shprehim një opinion, në të dytin bëjmë një parashikim apo një hamendësim duke u bazuar në një veprim që po ndodh tani. Pra, ret kanë dalur dhe mendoj që do të bjerë shi. It will be a boring meeting as usual. Pra, assumption, sepse mendojmë që kjo gjë ka ndodhur gjithmonë në të kaluarën dhe nuk ka pse të mos ndodhë në të ardhmen. Do you think Tommy will come to work today? Who do you think will win the World Cup? I think it's going to be hot today. I'm sure her class will finish late again. It's going to be an interesting discussion. I don't think he's going to call me again. Do you think the plane will arrive on time? Use 4. To express a future plan. Pra, përdorimi 4 për të shprehur një plan në të ardhmen. Në këtë rast përdorim be going to. We use be going to plus infinitive to describe an arrangement that we plan to do in the future. Pra, përdorim formën be going to plus infinitivin e foljes për të përshkruar një marrëveshje apo një planifikim që kemi për të ardhmen. This can be tricky for learners. We do not use will for things that we have already arranged or decided to do. Ndonjëherë, kjo është një kleckë për nxënësit, pra, kjo përbën një kleckë për nxënësit, sepse ne nuk përdorim will për veprimet të cilat i kemi planifikuar apo kemi vendosur për t'i bërë në të ardhmen. As noted above, we use will for things that we decide to do right at that very moment. Pra, si që përmendëm më parë, ne përdorim will për veprimet të cilat i kemi ndërmarrë apo kemi vendosur të ndërmarrim në momentin në cilin po flasim. Please note that we can either use be going to or the present continuous to express a future plan. Pra, vini re që ne mund të përdorim be going to apo kohën e tashme të vazhduar për të shprehur një plan në të ardhmen. The present continuous and be going to plus infinitive are formed in a similar way. Pra, koha tashme e vazhduar dhe be going to plus infinitive formohen në të njëjtën mënyrë. After the movie, we are going to have dinner at the pizzeria. We are going to see a movie tomorrow tonight. Is Michael going to come? My boyfriend and his best friend are going to join us for dinner. We are all going to meet in front of the cinema at 7 p.m. Use 5 pra përdorimi 5. Future plans, decisions with the main verb be, will. Pra, plane në të ardhmen apo vendime të marra me foljen ndimse be e cila bëhet will në të ardhmen. As noted above, we use be going to express future actions that are planned in advance and will for spontaneous decisions. However, if the main verb is be, we can use will to express a future action even if it's for a firm plan or decision made in advance. Pra, si që tham dhe më lartë, ne përdorim be going to për të shprehur veprime në të ardhmen të cilat janë të planifikuara më parë dhe will për vendimet spontane. Megjithatë, nëse folja kryesore është be, we can use will, pra mund të përdorim will për të shprehur një veprim të ardhmen, edhe pse kjo përbën një plan të përcaktuar mirë apo një vendim të përcaktuar mirë dhe të marrë më parë. Le ta shikojmë me shembuj. We will be in Tirana tomorrow for a conference. Will you be at home later? Yes, I'll be at home this evening. I won't be at the office next week. The director won't be happy about this.
Use 6. Përdorimi 6. To express willingness, unwillingness, will. Pra, për të shprehur një dëshirë apo mungesë dëshire, ne përdorim will. We can use will to show that we are willing or voluntarily agreeing or not willing or agreeing to do something in the future. Pra, ne përdorim will për të treguar që ne kemi dëshirë apo vullnetarisht vendosim për të bërë një veprim në të ardhmen apo nuk vendosim për të bërë një veprim në të ardhmen. This includes making promises that we'll do something and making requests or asking people if they are willing to do something. Pra, kjo përfshin premtime që ne do të bëjmë diçka apo kërkesa për të bërë diçka, të cilat ja bëjmë personave. Le ta shohim me shembuj. I will get the children after school. She'll bring the materials to your office. I'll be happy to help you. We won't do it for free. Will they deliver the furniture to my home? My parents won't buy me a new phone. I promise I'll come home by midnight. Will your boss approve your vacation request? Will you make dinner tonight? Përdorimi 7. To make an invitation. Për të bërë një ftesë, ne përdorim will. We can use will in the future simple tense to invite people to future events. Pra, përdorim will, pra kohën e ardhme të foljes ndihmëse be, në kohën e ardhme të thjesht, për të ftuar persona në evenimente apo ngjarje në të ardhmen. Will you marry me? Yes. Will you come with me to tell my parents the good news? My sister is getting married. Will you go to the wedding with me? I'm engaged. Will you come to my bachelorette party? Will you attend my daughter's wedding? Use 8. To make an offer or suggestion. Pra për të bërë një ofertë apo një sugjerim. Përdorim dhe shikojmë për herë të parë formën shall. Shall is used with the I and we forms to make offers and suggestions using questions. Pra shall përdoret me përemrin vetor unë apo përemrin vetor ne për të bërë ofertë apo sugjerime në pyetje. Note, we don't use shall for you, he, she, it, they when we make offers and suggestions. Pra, si të shikojmë, nuk e përdorim shall me përemrat vetor you, he, she, it, they, kur bëjmë oferta apo sugjerime. Le ta shohim me shembuj. Shall I get something for dinner? Shall I help you carry those heavy boxes? Shall we pick you up at the airport? We've worked a long time. Shall we take a 15 minutes break? Shall I open the window? It's hot in here. Shall I bring a bottle of wine to the party? You look tired. Shall we go to sleep now? Parking will be difficult. Shall we take a taxi tonight? Use 9. Asking opinions and advice. Shall. Për të marrë opinione apo këshilla, ne përdorim shall. Shall is often used with I and we to ask about someone's opinion or advice, usually about an offer or suggestion. Pra shall shpesh përdoret me përemrat I apo we për të pyetur dikë për opinionin apo këshillën e tij apo të saj. Zakonisht për një ofertë apo një sugjerim. What shall I tell our client? What shall I wear to my interview? Who shall we invite to the meeting? Where shall we eat tonight? There are lots of empty seats. Where shall we sit? Final note, pra, një shënim përfundimtar. Other ways to talk about the future. Pra, mënyrat e tjera për të folur rreth të ardhmes. We can also talk about the future without using a future verb tense. Pra, mund të flasim apo të referohemi të ardhmes pa përdorur një folje në kohën e ardhme. Për shembull, siç e tham më lart, për ngjarje të planifikuara apo evente të planifikuara, we can use the present continuous to talk about something that we have a plan or intention to do in the future. Pra, mund të përdorim kohën e tashme të vazhduar për të folur apo për të referuar një veprimi apo një ngjarje të cilën e kemi planifikuar dhe kemi qëllim për ta bërë në të ardhmen. Also, the simple present is used for scheduled timetabled events in the future. Pra, po ashtu, përdorim kohën e tashme të thjeshtë për veprime
apo evente të cilat janë planifikuar në të ardhmen. Future simple with will. Pra, Koha e ardhme e thjesht me will. Forming this tense is rather simple. Yay! Pra, formimi i kësaj kohe është shumë e thjeshtë. Add will after the subject plus the infinitive of the verb. Pra, i shtojmë will pas përemrit dhe rënjën e foljes kryesore. Kjo është e gjitha. Use the same form for all the subjects. Dhe përdorim të njëjtën formë për të gjithë vetët e përemrit apo të emrit. Also, it's very common to use contractions in spoken English. Pra, në gjuhën e folur, është shumë e zakonshme që të përdorim format e shkurtuara. Why do we use contractions? This enables us to speak more quickly in English. Përse i përdorim format e shkurtuara, kjo na mundëson të flasim më shpejt në gjuhën angleze. I will, I'll, you will, you'll, he will, he'll, she will, she'll, we will, they will, they'll. Pra, bëjmë përemrin, apostrof dhe l apo double l. Si e përdorim kohën e ardhme të thjesht në fjali? Future simple affirmative, pra folje dëftore apo pohore. I will go, you will do, he, she, it will fight, you will tell, we will read, they will play. Pra si që thamë dhe më parë, vendoset kryefjala për emri apo emri, folja ndimse will dhe folja kryesore në formën e saj parësore, pra rënjën e saj. Këtu në mes kemi dhe format e shkurtuara. Future simple with will. Pra, e ardhmja thjesht me will. Shembull, I'll go to the store. He'll do it soon. He'll do it soon. We'll see him later. Our coach thinks we'll play tomorrow at 3 o'clock. The boys will fight all day. Careful, your manager will probably read these messages. Negative form of future simple with will. Pra, forma negative, fjalia negative, me kohën e ardhme të thjesht, duke përdorur foljen ndihmëse will. I will not come. You will not study. He, she, it will not bring. You will not wash. We will not clean. They will not speak. Pra, kemi kryefjalën apo përemrin, plus folja ndihmëse will, plus pjesën mohuese që vjen menjëherë mbas foljes ndihmëse not, plus foljen kryesore. Siç e vëmë re, forma e shkurtuar për të gjithë vetat është want. I want, you want, he, she, it want, you, we, they want. For the negative, we add will not or want for all subject forms. Again, very simple. Pra, për fjalit negative, ne shtojmë will not për të gjitha vetët e përemrit. Edhe një herë, kjo është shumë e thjeshtë. Your girlfriend will not be happy about that. Our manager won't write me a recommendation. He won't study this afternoon. I'm sure they won't bring anything to the party. My husband won't say what's wrong. My children will not clean their rooms. I will not speak to him again. Yes-no questions with will. Pra, fjalit pyetse, cilat marrin përgjigje po apo jo, me will. Will I eat? Will you buy? Will he, she, it teach? Will you, we, they take? For yes or no questions, use will plus subject plus infinitive. Pra, për të formuar pyetje të cilat marrin përgjigje po apo jo, përdorim foljen ndihmëse will të parën, plus përemrin të dytin, plus rënjën e foljes të tretën. Will you eat soon? Will he buy her a gift? Will you please pray for me? Will they swim in the lake or the pool?
Will the teacher speak English? Will they take credit cards? Will I write? Of course, I'll write every day. WH questions with will. Pra, pyetjet me fjalët pyetëse WH me foljen ndihmëse will. Who will I go? What will you do? When will he, she, it come? Where will you read? Why will you see? How will you do? For WH questions, use WH question plus will plus subject plus infinitive. Pra, rendi fjalëve. Në fjalit pyetse me fjalët pyetje WH është i tillë. Fjala WH plus folja ndihmëse will plus përemri apo emri plus rënja e foljes. Now, where will he go? What will they do? Who will you see in New York? What time will we play tennis? When will the boxers fight again? Why will you tell your parents? How many times will you read that email? Future simple with shall. Pra, koardhme thjesht me foljen ndihmëse shall. We can also use shall to create a future simple tense. However, we typically only use shall with the I and we forms. We rarely use shall with you, he, she, it, and they. Pra, ne mund të përdorim fjalën ndihmëse shall për të krijuar të ardhmen e thjeshtë. Megjithatë, zakonisht ne e shikojmë shall vetëm me përemrat I dhe we. Shumë rrallë e përdorim me you, he, she, it, and they. Këto do ta mësojmë në një moment tjetër. Affirmative statements, pra fjalit dëftore, subject plus shall plus infinitive. Pra, përemri plus shall plus infinitive. Pra, I shall work. We shall call. Negative statements, pra fjalit negative, subject plus shall plus not plus infinitive. Pra, përemri plus shall plus fjalën mohuese not plus rënjën e fjalës. Questions, shall plus subject plus infinitive. Pra shall plus përemri plus rënja e fjalës e foljes. WH questions shall, pra fjala pyetëse WH plus shall plus përemri plus infinitive, pra plus rënja kryesore e foljes kryesore. Shembuj: I shall be there soon. We shall not arrive before noon. What shall we do today? Shall we take the bus or drive? It's cold. Shall I close the window? Final note, pra shënim përfundimtar. Be going to. In addition to using will and shall, we can also form the simple future tense using be going to. Pra, mund të përdorim dhe formën be going to në kohën e ardhme të thjeshtë, në vend të will apo shall. Dhe këto e kemi përmendur edhe më lart. Ju faleminderit.